vetëm një monedh për shoqen time Hazel. Humba monedhën time të udhëtimit dhe një zombi njerëzor më ndoqi në gjithë qytetin. Kohem që kur të më të bëjë të keme këtë flasë. Por macet e zeza janë pa fat. Në Skoci, macet e zeza konsiderohen me shumë fat. Shumë faleminderit. Timi këtu. Duhet të largohesh, tani. Oh, do largohem, pa problem. Sa po të më japësh një monedh me fat? Fatit? Pshiu, pshiu, pshiu. Ajo ishte diçka vërtet, vërtet. Jep ton den tani të lutem. E po, e dini çfarë? Do ju a ktheje vetë monedhën? Oh, me kur ti të maskohesh si një elf i madh, un nuk mund ta kaloj dot kapitenen pa i kthyer monedhën. Po ta. Po do takoja Bobin për t'i dhënë këtë. Ti e more atë? Po, po. E mora. Kjo goca këtu sa po më shpëtoi jetë. Prit, prit, prit. Nëse e kishe monedhën tënde të udhëtimit, pse e hodhe kopsën, Bob? Gabimi pa mend. Ajo pastaj unë. Kjo ishte marrëveshje. Në këtë rast, unë mendoj se vetëm shpresoj se mund të bëj diçka të mirë me jetën time. Nuk bën kështu gjërat. I pa edukat që jam. Unë jam rënja. Pronari i këtij bari me lëngje tropikale, kryebashkiaku i vetëm mëruar i fatit të keq. Dhe po, më fal për atë. Njeri, ë? E po, je para. Ai, tim gjat, na duhet ndihma juaj. Ma thuaj, çfarë të duhet? Oh, nuk ishit ju djema, ishim ne. Diçka u prish dhe nuk ishte faj ynë? Amen, shok! Por mund të...